Boshe dizajne. Kush vike theke këto pa, do të më prej drejt ik për del jashtë. Po. Se ke atë benzin bo. E, nuk e di, nuk i dojnë këto, nuk i dojnë pemt, i prejnë, i prishin. U që unë i preva tash le thim, ma se më bu me do Dhe shkojnë e mjellin një shenje me do kuqe, me do nuk e marr vesh. Po ato thirrën pemë dekorative, dhe unë e kam aty, janë të mira. Për pse janë të mira? Po, që një e kum Japanese pi thonë kajsi japoneze, unë se kum di që është kajsi. Veç më ka thonë ai që e kum. Po dhe Japan po bleshin kajsi ato, po thoshin është e Kosovës, është e dekorues. Kajsi vëlla merren në atë krosh për çeto. Po pikërisht unë se kum dit, e bleva në qysi pemë dekorative pi thonë. Po. E kuqe, kejt ato, edhe i bëj këtë do qysi të kuqe. Edhe unë se kum ditë që kum hongër kur mas një 2-3 vjetë po vjen. Jo, djali hollës er prej Finlandës, edhe e kapi tap, veç kur kena piskotë. Në ma! Me grun, mu! Se disha, jo më tha kjo hot krupe hongër. E unë e mura tak tak, e hongra. Jo më e mirë fenomenal. Po. Tja nesëm që tash mi mledhë, mi po pasha Zotin. Jo më kolbe si kum hongër.